për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Vrasje në Top Channel, shoqërohen disa persona nga Vlora, kamerat i filmuan teksa hidhnin armën nga dritarja. Disa persona dyshohet të jenë shoqëruar në policinë e Vlorës, pasi mendohet të jenë përfshirë në sulmin me armë zjarri që ndodhe në Top Channel, ngjarje ku mbeti i vrarë Roja Pal Kola, 60 vjeç. Mësohet se kamerat e vendosura në hyrje të Vlorës kanë filmuar një makinë që dyshohet të ketë qenë e atentatorëve. Nga dritarja e mjetit, ata kanë hedhur një send që dyshohet të jetë një nga armët e marra për të përdorur në krim. Duke ndjekur mjetin përmes kamerave, policia ka arritur të zbulojë disa prej pjesëmarrësve në atentat. Personat në fjalë po merren në pyetje dhe nuk dihet ende roli që ata kanë pasur në këtë krim të rënd. Ngjarja ndodhi rreth orës 1. Persona të paidentifikuar u afruan pranë Top Channel me një automjet tip Range Rover me targa të vjedhura dhe qëlluan me breshëri Kalashnikovi kundrejt ambienteve të televizionit. Një nga plumbat kapi rojen e sigurisë, Pal Kola, 60 vjeç, i cili ndroi jetë në vend. Autorët u larguan nga vendngjarja, ndërsa mjeti bashkë me dy Kalashnikovët u gjendën duke u djegur. Shkaqet e ngjarjes nuk dihen ende. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.